12, por ne do të realizojmë lidhjet drejt për drejtat për të mësuar, për para kësaj proteste informacionet që vim, do të anis me lidhjet drejt për drejt me Osman Stafën nga Selia Partisë Demokratike për të në dhënë të gjitha informacionet për ditën e sotme, po edhe për të zgjeruar pak në këtë raportim të drejt për drejt. Osman, përshëndetja. Shëndetje Nisida, në fakt janë duke u zhvilluar përgatitjet e fundit sa i përket mbajtjes protestës së opozitës, Partisë Demokratike, Partisë Lirisë në orën 12 përpara kryeministrisë, një protestë e cila vjen në një kohë kur në orën 11 pra një orë përpara protestës së Partisë Demokratike do të merret vendimi nga gjykata e apelit sa i përket vulës, pra përkatësisë vulës së Partisë Demokratike. Sa kaq ka mësuar se edhe nga rrethet janë nisur mira persona nga gjitha qytetet e Shqipërisë, degët e Partisë Demokratike, strukturat e kësaj partie të cilët kanë organizuar pra dhe kanë punuar gjatë gjithë këtyre ditëve së bashku me deputetët për të bindur qytetarët, për të mundësuar qytetarëve ardhin e tyre në kryeqytet për të protestuar sa i përket asaj që Zoti Berisha ka cilësuar është një objektiv i vetëm kundër kryeministrit Edi Rama. Sa kaq dita e sotme, siç e thash edhe pak më herët, Nisida, është një ditë e rëndësishme sepse do mësohet e ardhmja e Partisë Demokratike se ku do të cila do të jetë rruga që do të ndjejë kjo parti për të ardhmen, për opozitën, por jo vetëm duke qenë se është alternativa, duke qenë partia kryesore në opozitë alternativa për të marrë pushtetin. Ndërkohë, për të bërë një historik të shkurtër të asaj se çfarë ka ndodhur që kemi mbërritur në këtë ditë, duhet themi që e gjitha nisi me largimin e Zotit Berisha si pjesë e grupit parlamentar Partisë Demokratike. Megjithatë, Osman, sa kohë ka kaluar nga e gjitha kjo? Se largimi i Zotit Berisha nga grupi parlamentar daton më herët, por aksioni, le të themi, në thojza agresiv opozitar, ka nisur më pas. Apo jo, e kam fjalën për intensifikim me protesta, me protesta tjera për para seancave plenare, protesta kombëtare, disa në numër të realizuara deri atëherë, pra një aksion i fort opozitar kryesuar nga Zoti Berisha, për të bërë një historik të shkurtër të kësaj. Në fakt, Nisida, pas shpalljes së Zotit Berisha non grata, vendimi i kryetarit asaj kohe të Partisë Demokratike Lulzim Basha nuk ka qenë i menjëhershëm, por ka qenë me fillimin e sesionit të ri parlamentar, pra të vitit 2021, pas humbjes zgjedhjeve të 25 prillit, në shtator ishte nisja sesionit parlamentar, dhe Zoti Basha në mbledhjen që bëri me grupin parlamentar lajmëroi, në fakt ishte një komunikim që ai e bëri për publikun, për para mbledhjes me grupin parlamentar të Partisë Demokratike, ku lajmëroi se Zoti Berisha do të ishte i përjashtuar nga grupi parlamentar duke qenë se kishte marrë etiketimin non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Menjëherë pas këtij vendimi, Zoti Berisha nuk e pranoi këtë vendim të Zotit Basha dhe nisi atë që u cilësua si foltoria, një proces që Zoti Berisha bëri për të zbritur në teren dhe për të komunikuar sy me demokratët, ku mori jo pa kritika nga le të themi simpatizantët dhe militantët e kësaj force politike në takime që ai zhvilloi. Ndërkohë nga ana tjetër, Zoti Basha atëherë vendosi që të qëndronte në selinë e Partisë Demokratike dhe për të mos bërë ai ndoshta një fushatë për të bindur demokratët për vendimin që kishte marrë, dhe kjo le të themi ishte e para betejë e humbur e Lulzim Bashës me demokratët, duke qenë se Zoti Berisha filloi që t'i shtonte radhët ndër demokrat nga foltoria në foltore, më pas duke organizuar atë që u cilësua si kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike 11 dhjetorit, ku u morën vendime të rëndësishme, pra ishte organizimi që u zhvillua gjithë mbajmënd në Air Albania, ku ishin të shumtë me mira demokratët, cilët ishin pranishëm, ku votua shkarkimi i Zotit Basha dhe i gjithë linjës tjetër drejtuese Partisë Demokratike, dhe Lulzim Basha ju përgjigj këtij organizimi me kuvendin e 18 dhjetorit në Pallatin e Kongreseve, ku një nga vendimarrjet ishte se gjithë personat që kishin etiketimin non grata nuk mund të ishin pjesë e drejtues apo pjesë e Partisë Demokratike. Dhe më pas këtij momenti, pra ku Zoti Berisha cilësoi kuvendin e 11 dhjetorit si legitimitet të drejtimit të Partisë Demokratike, më pas ai lajmëroi se në datën 8 janar ai do të vinte për të marrë selinë e Partisë Demokratike.
Nga ana tjetër, kundër përgjigja e Luzim Bashës ishte fortifikimi që ai i bëri kësaj godine, bunkerizimi duke bllokuar dyer apo gjitha hyrjet që çonin pra brenda selis Partisë Demokratike. Erdhëm në 8 janar ku u bëm dëshmitar i pamjeve të shumtuara se si një parti politike ishte ndarë në dy pjesë dhe ndodhen ato ngjarje që ndodhen duke të dyja palët pra duke sulmuar njëra tjetrën, duke njëra palë duke tentuar të marrë godinën, tjetra duke tentuar mbrojtjen e saj dhe ishte ndërhyrja e policisë e cila i dha fund kësaj përplasje teksa dyert pra blinduar të Partisë Demokratike ishin të rrëzuara dhe ishin vetëm pak sekonda nga ajo përplasja e shumë pritur ose e shumë kërkuar nga pala që ishte jashtë pra për të marrë godinën e Partisë Demokratike. Më pas e gjithë betejën e Nisida u përqendrua tek gjykata. Pra, të dyja palët kërkuan dhe nisën betejën në gjykat ku duhet të thënë që pas në 17 korri ka qënë 2021 ka qënë Luzim Basha i cili thiri kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike, por vendimet që morën nga i kuvend kombëtar nuk ku quan gjykat për të regjistruar, ka qënë procedurale, diçka e tillë, dhe më pas, në momentin që Zoti Berisha pra, kishte organizoi kuvendin 11 dhjetorit, ato ndryshime pra për të regjistruar gjykat ishin quar, më pas Zoti Berisha i qoi ndryshimet e kuvendit kombëtar pra statutit në gjykat, njëta gjë ndodhi edhe me 18 dhjetorin që organizua nga Luzim Basha, dhe nga ana tjetër me njëherë pasi doli vendimi i gjykatës për të njohur ndryshimet statutore që ndodhen dhe vendimet që u morën në kuvendin e Luzim Bashës të 17 korrikut, ka qenë pra Partia Demokratike e drejtuar pra nga Luzim Basha e cila pra kërkoi që ndryshimet e 17 korrikut të ishin të njësoheshin, pra të bashkoheshin dy statutet me ato të 18 dhjetorit. Duke qenë se vendimi i 11 korrikut ishte për shkarkimin e gjithë linjës drejtuese, e gjithë forumeve drejtuese të Partisë Demokratike. Sa kaq diçka